A janë konë gratë ma punëtore atëherë apo tash? Atëherë gratë me jo ma punëtore, pa atëherë konë gratë Mercedesa krejt. Mercedesa. Krejt me vesh e me mos e me zmet e junor e të kanimue e me fshi e me lo en e me kthye buk e me lo sofrat e me lo sahonat, s'ka pas atëherë sekund kafe me hu edhe me hjek me gju atje. Pa atëherë duhet me kthye shtatë sofra buk. Burrat njëre me ngër buk nud, burrat të rajtë gratë atje. Atëherë nuk në veç me ngër sot në një gullash që aty 4-5 lugë edhe me krye. Po kanë hongër të shtunën, kanë hongër diellën kaftjall, kanë hongër sill, janë shku kanë marrë nusën, janë orë kanë hongër dark. U dha mor pash tiri nesër thirrën kulash ti ata familja ngushtë ata, si? Jo në nesër se kanë hongër kulaçin, ja kanë lënë aty kulaç do pare, gjithë kur një farë bakshishti, edhe që atëherë krye dorsme. Atëherë në kongotë ma të vyme, ma të pashta, ma të rrepta, ma të zoja, ka ditë me bollafe, ka ditë me u veshe, ka ditë me qitë tretën, sot peshevet, e merr bakyt ju bëndi me ta zi një spec aty me ta pjek mirë atje. Se qështu, s'po duhet me mësu tash, kejt, vesh të mësu në restorana me shku me hongër, apo një të lonat e holkut. As 500 nuk e kije, që me thonë, është në zotit. Cullak, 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 të hongë dreqi, të hongë. Për shta po i bojnë nga 4 ditë, po martu heq. A këtu ne dej ka bo që i ka 25 vjetë, ta kanë dy 50 vjetë, ta kanë dy 50 mësit. I femna si moshkuj nuk përvojnë veten, e kanë shu salamadi, po thënë demokraci, apo një ajo, e tash ku s'po më lypë kërkush. Nuk lypë se e ka dhonë notën. Halku e din se ke marrë frymë, në sekund se jo tu të rahit kofeve në filma, të lifar. Jo, be, jo. Shkojnë që atje rrinë 10 ditë deti, lohet, shpërlohet, hanë pinë që atje dhe të thotë as kojshi, as doja, as hodha, as mërë, hec bona, as kalla atje dhe të tjeta. Ma mirë është mos me bo dasma, si pas teje. Po veç ore. A është ma mirë, si pas teje? Dorësë mas pori njoftën gjinja, bojnë llaf, miqasia, bijat, kejt bojnë llaf, shegoren, për një në jo, hanë që aty në darkë, në sill, e qprazin trunën pak, dorsme o dorsëm është të bimi i familjeve. Me pështu ma letë, shkot. Me pështu ma letë. Me pështu? S'po duhet me bojë me të kërkun heq. S'ka më, ti pishe vetë. Kush, as duhet me sa tash, grot, as duhet. As ti veç telefon. U dek filoni, u bo filoni, hajde filoni, kur ty bën s'vje kush, veç zorë he bira ke po që s'ko se. Jo, krye. Për musafir, mos ki kush shkon kërkun heq. Nuk po dojnë me jetu me vjerën, po dojnë veç me burrin. Nuk dojnë veç, qaja vjerë ja ka maru qatë farë djallja asaj farë zoje. E djallin pe due, a nonën s'pe a due. Kush e ka maru djallë që e plak që e nonë? Do të me këshyrë. E ka martu e djallin, e ka marrë nusën, me këshyrë qatë nonë, e me këshyrë babën deri desin. Ajo, ato se po në kërkush përsa që s'ka tru as shpirt. Nëse s'ta kish desht nonën, qa kishe bo? Shyqyr Zotit që s'm ka bo lazëm, se ish duhet ja me i thonë shko për shtëpie, ja me dol vetë për shtëpie. Do me thonë se kishe leju asnjëherë. Ja. Sa je marrë pe atje, altin kuke, më thonë, unë qeshtohet me ta që në tavolin, janë sofër, unë qeshtë ka, jo, vallo, ato ne ja. Ja, orë të burri, duhet me kthye gojnë, qysh janë, që e familje, me çka merren, qysh merren, edhe me fol qashtu, me hon qashtu, me punu qashtu. Je marrë atje me tabiatet tua, se do vjerën, se do vjerën, se do kunotën, se do djallën, vëllon burrit, e ti veç për një burri ordha? Shete, jo. Po normal, femna në ditë sotit veç burrin e dojnë, po, se dojnë kërkan. A me aboron këtë me asi vjerë e kunotat të të me aboron këtë me asi, e me dollë më shatit kofeve, më asi, jo, bio. Me burrin e vetën në banesë, shamë. Po, dhe mori koft. Ajo si mos të të në plesht familjen e burrit, janë banesë për të shka. Ato kunota tjera me shku te baba të nune, kjo më nejtë aty me bo rong të gjosë bot, me bo bukën e me këshyrë pleshte me asi, po jo, gjithë kësh veç burrin me morë edhe në kere dhe me dorë më të rahit. Ka nejtë 2-3 kunota, 3-4 kunota bashkë, me thmi, me oda, me fjëndë në fji, bashkë kanë punuve, ren kanë gatu, ren kanë fshi, ren i kanë mirë gjonë, ren kejt, e sot, po burrin e vetë në gjia dhe ditën e mirë. Si interesant për tu për kërkan? Jo, as për vjehri, as për kunet, as për kunota. E sot veç dilla la me sauna dhëm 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 gum bum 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 kur gjeq. Po thu që s'po bojnë sana? Kur gjeq, kur gjeq aty love me vre aty në orë u bozaror se janë nodja, janë kerja. Shkojnë në të lshu, të lshu, të lifar teneqe të lifar bure bum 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 bum. U të hong dreqi nervat e hong. O, se të martë. Vallahi, ma pru kohë, veç ja kom po kështu. Qështu. Çajnë kur asi, veç ja kom po bardakët, cike, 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 edhe ka ti, ma ka pru çajnë. Do me thonë s'ke pas nevojë hiç me u koll, e ka dit ajo. Jo, Si të ka parë? jo, thonë, s'ka atë me thonë gruas, apo ne bëj dhe buk, apo ne bëj dhe çaj. Kur? Si a ke çu asnjëherë kafen? Për çfarë arsye? Po, qëre, burri ka drejt punë të veta, grua të veta. Grua do të më qitë kafen, me la ent, me ta pru bukën, me ta la atë atje, me të. Qështë, gruas ja kom çu drut, të shpëreti. Ja. E një kafe asnjëherë si a ke qitë kështu me nderu ta mëna? Jo, ty beja, se kur çoj shona e qitë ke kafe, veç i pesha hasdera. den. A si s'ke menu në herë m'ja Jo, bu naj jo, farë jo, surprize, jo, m'ja po, çu kafen? Se kom bëhet punë interesante. S'tu ka duket interesant, a?